Culto este indivíduo. Separe një lloj kulti i krijuar nga misticizmi i leadershipit, një lloj kulti që vjen si rezultat i një imagjinate dhe mendimi se me leadershipin kemi të bëjmë me një kult moral më shumë se sa një kult të forcë, ndërkohë që një grupim tjetër i emërtimit të kulteve ka të bëjë me ngritjen artificiale të leadershipit të një vendi, si në rastin konkret që u përcaktua nga leximi i poimeve të disa personaliteteve për Zotin Rama, dhe krijimi një kulti të unit i cili bazohet në arrogancën, në forcën e pushtetit dhe në drejtimin autokratik e totalitar të një. Shembulli i parë mund të shërbej në mënyrë specifike shembulli i Ibrahim Rugovës, i cili nuk kishte në dorë asnjë lloj force, asnjë lloj instrumenti të shtetit në kuptimin e ushtrimit të imponimit të pushtetit të tij, por thjesht me forcën morale mundi të bëhej një udhëheqës i admiruar nga gjithë populli i Kosovës, ndërkohë që në Shqipëri, në mungesë të admirimit, leadershipi aktual, Zoti Rama konkretisht, po përpiqet të krijojë një auror të tij, sikur Shqipëria pa kontributin e Edi Ramës nuk do të mund të ekzistonte. Karakteristika themelore e njerëzve që kërkojnë dhe përpiqen të realizojnë një kult individi të caktuar ka të bëjë me faktin se ata duan të krijojnë një opinion sipas të cilit vendi nuk mund të përparoj, nuk mund të ekzistoj madje pa ekzistencën e një lideri të caktuar. Në diktaturën komuniste, ky mentalitet dhe kjo psikoz ishte përhapur në një mas të gjë lidhë me diktatorin, ndërsa sot Zoti Rama në gjurmët e periudhës së komunizmit, po përpiqet të realizoj të njëjtën skem për të imponuar një lloj bullneti dhe mendimi sipas cilit vetëm Zoti Rama është ai që mund të bëj diçka për përparimin e këtij vendi, ndërkohë që vendi në fakt është në regres dhe në një humner të jashtëzakonshëm. Zoti Andone? Zoti Rama në fushatat e tij elektorale flet për ekselencë. Dhe në fakt ai tallet me ekselentët. Dallja e tij me ekselentët ka bërë që auditorët e universiteteve në Shqipëri të jenë bosh ose të jenë vetëm me femra, sepse të gjithë meshkujt, të gjithë djemtë e ri kanë ikur nga Shqipëria.